Më thotë mu ke rike në ushtare. Unë rike në ushtare, po rike zbohet ushtare, kur rire, për lere, edhe me dash ti. Shumë për më tha, shumë për tha këtu. Pasaj për tha ke ushtare rozën. Shpiki një pran tjetër. Vetëm ju që keni ushtare. Kam rozën, rozën në ushtare. Por rozën, unë të me nëzjerë jashtë, që ushtare? Uroj bardhi, mos befasohesh shumë farë kur ta gjesh. Teknikë se pret farë. Uroj. Me nëzipo pres. Te një që sta pret menja. Se edhe të me bugra. Të pak në të unë e prisja, a kupton? Por uroj që mos tjetë një kështë një kështë të pasat ngele shku. Jo mërë letjet, letjet. I sholla është. Kushtë të ka shkurinat e ty e ke shumë afrejt. E kupton që duhtën. E di, di. I sholla është. Në besoj, se se në afrejt e vetë në persona, pak kur jemi në qikë. Dhe asë një nga ta nuk ja ka shkuar. Unë të pak në besoj të gjë. Përveç atyre të dyve nuk kemi asë e rita apët. Për kë, për kë? Asë e Jola dhe asë Fationi. Jo, se kësa, po kanë përgjësi. Shtu që jo, po nuk kemi asë e rita apët. Nuk shruën e Jola, shruën gjona, shruën. Absolutisht, shruën. Absolutisht, shruën. Ska shanse. Po të tjerë, do të sa mu të dukën të apët, po nuk kemi të apët. I njeri cimbus. Një që një njeri që do me... Juri, ti si e kuptove atë? Ne po të temi fizikisht apër. Ore, lale, ajo është pytje që ndronë, nuk do pa fjallë ndronë. Pytja ishte, pytja ishte. Anë tjetër e dhomës. Kur do të kuptosh që po den trap me Sarën, pytje? Ja, si shtë ashtu. Po, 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 kur do flasës? Po, po, që aty është letë? Apo e kupton? Ja, shife. Po del trap me Sarën, kur do flasësh? Si e kupton këtë? Bardi, a kupton sa trap po del... Bravo. Kur do flasësh? Si e kupton ti këtë? Unë dua interpretimin tënd. Dhe shumë stigje. Ne e këna posë shumë diskutim tonë. Ja të shumë ta. Sa trapë del nisa atere, bazuar, si pas mendimi tim nga prajmi i kaluar, ku ti ditë që janë të makarona, ndërko që ne zishim dhe u kritikua nga ori që ti së banan, i the të dashur që e vlerësoje, e. Jo, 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 që s'po e mbron. Po del keqë s'po e përkro. Kur do flasë. Për shembull te debati me Meritonin, unë se kam për krahas një unin. Jo, s'është. Edhe vëm për interpretim. Jo, s'është. Jo, mund të jetë një ide. Po pra, po pjesa tjetër kur do flasësh? Nuk është ashtu. Dgjoj, pjesa tjetër. Pjesa tjetër që thot kur do flasësh, Endrik? Pjesa tjetër që vazhdon kur do flasësh, mua më duket si në mbështetje të atë mendimi që unë them që ndoshta pyetja është për faktin që ky nuk let dhe nuk përfshihet. Dhe kritika e orit, pra një kaluar, rreth asaj ka qënë, që po ty të zjetë e dashura dhe ti e mërë më njën dhe i të që ka të drejtë, po ja thua më njën, se se thua që më si të shohë. Që trapë këmë qëtë. Kupton? Bardh, ajo kuptimi është në besoj këshu. E duaj të dhe... Unë besoj këshu që aji person që ka bëhet pytje, e pare e herë, duhet të ketë në fjallur fjallin trapë i herë. Pa tjetër. Dhe në qofë se nuk e ka bo me të keqë kuptimi për të ofendu Bardhin, aji apo jo e ka në fjallor. Vetëm një person që ne kemi dëgjuar që ka përdor atë fjallë. Trap, hamo trap, e përdor. Du të me një gjuhë kush e përdor. Ne kemi dëgjuar kush e përdor, sepse ka përdor me ty, ka qënë ullur aty dhe ka qënë Roza. Të kujtojt, që tha nuk më plas. Që është dhe ditë? Mund tjetë, mund tjetë. E parë, po. Por po them të gjënë tjetër që... Po i dyjti që tashtë të të u parë. Ajo qëllimi nuk e ka pas të fjallat trapë. Absolutisht, jo. Në të thash, ka të tjetër. E ka pas të mesajit, të repytja. Po e ka fut dhe atë që me agravu pak. Po mesajit nuk është... Po, unë për mesajit po të tjetër. Nuk e prita, që të shëngera, se prita. Jo, jo, mesajit... Se kërë prita, se prita, se prita, se prita, se prita, se pas që dyre po mbështronë dhe po thash e dreta vetë për si ka për psikologisë njërës, po se prita, për ngella këshu, të sërëzisht. Se po e dindi që se ka bo në këtë formë pyte? Vështë tjetë naiv, në bëse. Po mi ma e thote, aje të nëton, aje të nëton, aje, ajo të nëton. Po se mund këtë, ja. Aja ke bo tjate, aja ke kërë këmu ti me ndërhyjë. Po. Po pra. Po e dindi që se ke bo ti për shumë. Po mendimet sepse unë në momenti që a kërkoj hapur për babë, se duhet t'ja shkruaj të shpërdzoja të pyetin për një gjithë që a kam tënë për babë. Normal. Ta shikon për të tënë ty, dy pyetin që i kam bërë sotë edhe, unë i kam thënë këtu. Edhe unë e thash njëri. Jo, i kam thënë këtu, i kam thënë gjatë ditëve. Aha, ja, ke thënë në përpara. I kam thënë gjatë ditëve, i kam bërë si pyetje. E kam diskutu dhe me persona. Unë i kam të regu